Shkarkimi i asbestit në ajër dhe ekspozimin ndaj tij mund të jenë vdekjeprurës, pasi mund të çojë në shfaqjen e kancerit të mushkërive. Fibrat e tij mund të flenë në trupin e njeriu për rreth 40 vite dhe pas kësaj periudhe ato mund të riaktivizohen duke shkaktuar pasoja të rënda. Rrezikshmëria që mbart ky mineral si shkaktar i sëmundjeve pleumonare është e provuar shkencërisht, thot për mikrofonin Adrianet, mjekja pneumologe Lucinda Dushi. Minerali i asbestit është i njohur shkencërisht që është shkaktar i sëmundjeve pleuropulmonare. Minerali i asbestit është përdorur kryesisht para viteve 90, është përdorur në materialet e ndërtimit dhe veçanërisht në ato pjesë ku materialet janë të dëmtuara, fibrat e asbestit përhapen në ajër. Kështu që individët që janë të ekspozuar nga fibrat e asbestit, duke qenë fibra të vogla, thithen në frymarrje dhe depozitohen në mushkëri. Normalisht, fibrat e asbestit mund të shkaktojnë sëmundje të cilat nuk janë momentalisht në momentin e ekspozimit, por mund të shfaqen 15 deri në 20 vjet pas ekspozimit, që ka ndonjëherë e bën të vështirë të bësh lidhje ndërmjet asbestit dhe sëmundshmërisë. Sëmundjet e mushkërive që vijnë si pasojë e ekspozimit në ambientet ku është i pranishëm ky mineral variojnë, duke kulmuar me kategorinë e tyre vdekjeprurse, siç janë tumoret malinje, sqaron doktoresha Dushi, e cila shpjegon më hollësisht se cilën prej tyre. Ndër sëmundjet që shkakton janë disa, domethënë nga sëmundje më pak të rënda deri tek sëmundjet më të rënda si kanceri. Është sëmundja e asbestozës, që është një pneumokonioz e vërtetuar e shkaktuar nga asbesti, e cila shkakton fibroz të mushkërive në individët e ekspozuar, fillimisht paraqiten me vështirësi në frymarrje, e cila mund të jetë në sforco fizike dhe gradualisht instalohet një sëmundje me vështirësi edhe në qesi, duke shkuar drejt insuficiencës respiratore në qoftë se nuk paraqiten tek mjeku dhe nuk diagnostikohen në kohën e duhur. Pastaj ka dhe sëmundje të tjera të shkaktuara nga asbesti, siç mund të jetë edhe një versament pleural nga asbesti, ajo që në gjuhën e popullit mund njihet edhe uji në cipat e mushkërive, që mund ta ketë origjinën po nga ekspozimi ndaj asbestit. Dhe pastaj sëmundje që janë edhe më fatale janë kanceri i mushkërisë edhe mezotelioma, që është një kancer i cipës së mushkërisë i pleurës dhe që ka një ecuri shumë jo të favorshme. Në rastin e mezoteliomës, asbesti është shkaktari në 80% të rasteve. Gjithashtu edhe në kancerin e mushkërisë, asbesti luan rol, është faktor risku, por jo i vetmi, sepse ka dhe faktor të tjera ambiental, dhe ndër më të rëndësishmit në përsa i përket kancerit mushkërisë është edhe duhampirja. Pneumologia shpjegon se individët më të rrezikuar janë ata që kanë punuar me materiale ndërtimi, veçanërisht para viteve 90, duke këshilluar që duhet i nënshtrohen kontrolleve të vazhdueshme mjekësore. Kryesisht janë individët që kanë punuar me këto materiale ndërtimi ose që kanë jetuar në shtëpi që kanë këto materiale ndërtimi apo kanë punuar me anije ku është përdorur materiale të cilat kanë përmbajtur mineralin e asbestit. Kryesisht personat që kanë punuar në ndërtim me materiale që përmbajnë asbest, mineralin e asbestit janë më të rrezikuar dhe këta persona që e dinë ekspozimin që kanë duhet të jenë më të kujdesshëm për të paraqitur tek mjeku në rastin e sëmundjeve respiratore që mund të jetë vështirësia në frymarrje, një dhimbje gjoksi apo një koll me sput hemoptoik, pra me sput me rrema gjaku që themi ndryshe, duhet bëjnë ekzaminimet përkase. Gjatë dy viteve të fundit, pranë poliklinikës së specialiteteve në Durrës, është regjistruar një rast me tumor malign me shkaktar asbestin. Në klinikën tonë në këto dy vitet e fundit ka vetëm një rast me mezotelioma malinje, që si që thash dhe prapërakisht 80% e rasteve të mezoteliomës malinje janë nga ekspozimi nga asbestit. Rasti në fjalë nuk dihet, do nuk dinte të bënte lidhjen e ekspozimit, por ashtu si që thash dhe prapërakisht duke qënë se koha nga ekspozimi në shfaqjen e sëmundjes ka një diferencë 15-20 vjeçare, ndonjëherë është edhe vështirë ta kapësh gjithmonë ekspozimin kur ka ndodhur. Ndërkohë, në nivel kombëtar, sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rezulton se ai ishte shkaku i 11 vdekjeve vitin që shkoi dhe po në 2018-ën janë konstatuar 21 raste të reja me kancer nga ky mineral. Adrianet e ka trajtuar gjithësisht dhe do të vazhdojë ta ketë në qendër të vëmendjes rrezikshmërinë që vjen si pasojë e asbestit këtij vrasësi të heshtur.